5623 është ky numri i përgjithshëm i nxënësve që janë ulur sot më 1 shtator në bankat shkollore në tërë territorin e komunës së Preshevës. Në shkollat shqipe të Luginës, sikurse në tërë Serbinë, sot ka filluar viti i ri shkollor 2015-2016. Ky vit shkollor, sikurse edhe viteve të tjera, ka filluar me të njëjtat probleme, mungesë të teksteve shkollore dhe rënja e numrit të nxënësve nëpër shkolla. Ekipi Radio Televizionit Aldi sot vizitoi për sa afërm tre institucione shkollore shqipe në Preshev, si në shkollën fillore Profesor Ibrahim Kelmendi, gjimnazin Skënderbeu në Preshev, shkollën e mesme teknike Preshevë. Gëzimi më i madh për të ulur në bankat shkollore ishte për fëmijët e klasës së parë, të cilët për herë të parë ulën në këto banka shkollore. Këto shkolla pothuajse të njëjtat probleme i shfaqin udhëheqësit e këtyre shkollave në mungesë të teksteve shkollore dhe rënja e numrit të nxënësve. Besa Saiti, drejtoreshe shkollës fillore Profesor Ibrahim Kelmendi në Preshev, për Radio Televizion Aldi tha se si staf administrativ i kemi bërë të gjitha përgatitjet për fillimin e vitit të ri shkollor dhe ka filluar me kohë. Së pari i përshëndes të gjithë nxënësit e shkollës tonë dhe i dëshiroj një fillim të mbar të këtij viti shkollor, gjithashtu edhe kolektivit dhe gjithë prindërve të pjesës tonë të Preshevës. Këtë vit shkollor e kemi filluar me pastrimin e objektit, me rregullimin aq sa kemi pas mundësi, sepse unë si drejtoresh kisha pas dëshirë që shkollën ta gjej shumë mënyrë më të mirë, në mënyrë moderne, po aq kemi pasur mundësi dhe kështu kemi filluar. Si vjet, nxënës kemi më pak se vitet e kaluara. Deri tani kemi rreth 1600 nxënës, do më thonë plus minus, disa nxënës na shkojnë, disa vinë lajmërohen, po mundet të bëjnë deri një 1610-1620, më shumë ja. Në klasat e para, si vjet, kemi 5 paralele në qendër, që është një më pak, ndërsa në fshatra i kemi paralelet e ndara, edhe aty ka shumë numër të zvogrim të numrit të nxënësve. Për shembull, në fshatin Zhurnic ka vetëm 9 nxënës janë të lajmëruar, në fshatin Tërnava ashtu 9, në Nord që kemi pas shumë a shumë nxënës, si vjet janë vetëm 9 nxënës në klasën e parë, gjithse i kemi 170 nxënës këtu në klasën e parë, edhe në qendër, edhe në fshatra. Për tekstet shkollore ndoshta jeni të njoftuar, pra si vjet kemi një numër të caktuar të librave që na kanë ardhur falas nga Ministria e Arsimit. Ato libra na vijnë falas, atë kujdestarët e klasave që na kanë pru për gjendjen ekonomike, sociale të nxënësve, ato i kemi paraqitur ne dhe ata do t'i marrin librat falas, pra. Nuk e di a është komplet libri, këto librat për një gjenerat, ta shishojnë kur ti hapmi ato libra. Kemi pranuar shumë të prica teknologjike, na kam pruar shumicën e që kanë pas mungestorve në shkolla tjera, kemi pranu këto në shkollën tonë, po kuptohet kemi pas edhe ne të prica teknologjike që kanë radhitur në shkolla tjera, kështu që nuk kemi vrejnë të një, nga puna nuk është larguar askësh, për fat mirë. Po ashtu edhe dy drejtorët e dy institucioneve të shkollës së mesme, Nader Sadiku, ushtrues detyre i drejtorit të gjimnazisë Skënderbeu në Preshev, se dhe Islam Jusufi, drejtori i shkollës së mesme teknike Preshevë në Preshev, për Radio Televizionin Aldi, ata folën rreth përgatitjeve që kanë bërë për fillimin e vitit të ri shkollor dhe numrin e nxënësve. Unë ju faleminderoj juve së pari si shtëpi informative para që keni ardhur vizitë gjimnazit Skënderbeu në Preshev për fillimin e vitit shkollor të ri. Si pe shofni nga sot, unë jam ushtrues i detyrës, drejtorit, për arsye se ish drejtori i ka bërë 65 vite jetë dhe 40 vite përvoj pune, dhe si mbas ligjit është dashë që të pensionohet. Njëri shfryzoj rastin që t'i uroj ditë mirat pensionit, kurse unë si drejtori ri që ka marë, përgatitjet për këtë vit, fillimin e vitit të ri shkollor, ka bërë stafi i mëhershëm, do të thotë ish drejtori së bashku me administratën. Sot në ora 10:00 ka filluar mësimi me vitet e dyta dhe të katërta para dite, kurse mbas dite janë vitet e para dhe të tretat.
Në vitin e parë janë të regjistruar si vjet 210 nëzënës dhe është bërë radhitja e këtyre nëzënësve në 7 paralele, që me njerë shife se kjo ka vazhduar njëjtë për një klasë të jetë numri paraleleve më i vogël në krahasim me ato treta që janë 8, dhe për këtë arsye ka probleme që nëzënës të paraqiten prej shkollës mesme teknike me dëshirë që të regjistrohen gjimnaz, po për fatë keq këto dëshirat nëzënësve nuk do të mund me të realizojnë, para se nga shkolla mesme teknike mas andej në zvoglohet mundi nëzënësve, që do të thotë mund të vijet dhe të rrezikimin ndonjë paralele dhe mbetja ndonjë profesori pa punë, dhe për këtë do të kemi kujdes që bartja nëzënësve nga teknika në gjimnaz të jetë sa më i vogël apo mos jetë fare. Sa është numri i përgjithshëm i nëzënësve? Numri i përgjithshëm i komitetit serb. Numri i komitetit serb ka 4 paralele, do të thotë. Në vitin e parë janë 4 nëzënësve të regjistruar. Gjithsejt, dikund janë nëzënësve në vitin e parë, 2, 3 dhe 4 të komitetit serb, dikund 20 nëzënësve. Mos të thonë këta se nuk jam informuar ende. Vesh dikund 920 nëzënësve në gjimnaz janë gjithsejt të regjistruar, për cilëve 210 janë në vitin e parë, kurse nëzënës tjerë janë të regjistruar në vitin e 2, 3 dhe 4, të sërë vetëm se barë të dokumentacioni. Ka problem këtë vitë dhe me tekstet shkollor budiste njëti problem për sëri që dhe ju se teritori i shpesoni që këtë problem të zdinë së të barë të zbusë në këtë gjenje? Normal, problemi me tekstet është i moqëm dhe kjo vazhdojnë të përsëritet, dhe të shdo vit shkollor. Angazhimi i zgjidhjes problemit të teksteve duhet të jetë nga Këshilli Nacional, që kontakt me Ministrinë e Arsimit, gjithsesi qeverinë e Serbisë, të bëhet e mundur që nëzënësit e gjimnazit të përdorin tekstet nga Kosova apo nga Shqipëria, po për fatë keqë unë e informata që e kom të rritash, nuk ka ndë një informatë se është mund të arrijet ndë një marveshje mes qeverisë dhe Këshillit Nacional. Normal këto duhet jetë dhe angazhimi i pushtetit lokal, i kryetarit komunës më i madh që nëzënës të përdorin tekstet në gjuhën antare. Por, jam skeptik se edhe ky vit do të shkoj ashtu si vitet tjera pa tekste. Si vjet, sikur se viteve tjera, përgatitjet për fillimin e mbarë të vitit shkollor 2015-2016 janë mbarë në kohë. Duke filluar nga përgatitjet teknike, kemi bërë merremetimin e shkollës, kemi bërë furnizimin me banka, me karika, dhe gjitha setet që i mungojnë shkollës tonë. Sigurisht, duke formuar edhe investimet për shtetit lokal, kemi bërë edhe ndryrimin e çatijës së shkollës, tani më nuk ka kushte të këqija nga çatija, sepse përpara ka qenë çatija vjetër, ka mund dikon me pik, nga shiu, nga lakshtia, tani është bërë mjaft e mirë qatia, është kualitative, e plëcon kushtet. A më të afën së tash në nëmëri në zëzve, së më në registruar këtë vit, a kemi ngritja apo rënjë të nëmëri, ku kemi pra shqetsim gjitha vjetë i njëti problem i ta në shkollës shqive në gjimë për shqetës? Po, fatmirësisht në shkollën tonë dhe këte viti kemi në paralele në gjuhë Shqipe dhe një kemi në gjuhën Serbe. Shka do të thotë 10 paralele gjithsejt. Në krasë me vitin e kaluar, si vit jemi mango një paralele, do të thotë kemi gjithsejt 42 paralele, ose me njëmër për gjithë shumë të nëzënësve rrëth 1.150 nëzënësë. Në do të prej tyre, vjetë në vitin e parë, kurse të tjerat, vitin e 2, 3 dhe 4. Petra, a kemi këtë vitë risi ku di që gjithë vitë postojë se gjithë vitë në gjithë shkollën e mesme teknike hapën për adegjet e reje profesionale, këtë vitë kemi të një risi apo jetë një të paralele? Në këtë vitë kemi gjithë se 6 sferat punës, në që se për opinionin të publikët për i përmënin në cilët janë të sfera, është makineria, është elektroteknika, komunikacioni, ekonomia, mjekësia, përpunimi i drurit. Në kodit të tëre 6 sferave të punës përshin 3 mëtë profile arsimore. Dhe të tëtë ka laramani, kështu që nëzansit mund të zgjedhin cilin profil e dëshirojnë
më shumë. Dihet se në shkollën tonë profilet më të kërkuara janë ato të mjekësisë, sipas prioritetit pra, të makinerisë, të elektros e kështu me radhë. Në vitet e mëdha të tëra kemi problem pra mungesa të tekstit shkollor e tamam. Shi që nuk ka vit shkollor shkollor. Po sikurse viteve të tjera nuk ka përparim në këtë drejtim, do thotë nxënësat po bëjnë përpjekje për të gjetë tekste aty këtu, por më qenë se nuk po lejohet me përdor me bartë të tekstet e Republikës Kosovës, atëherë nxënësat pak a shumë mundohen të marrin shënime, që është metodë klasike kjo, e vjetër, po dika du të mësojnë nxënësat. Prandaj ne shpresojmë se në të ardhmen do të punojnë në këtë drejtim më tepër dhe që edhe nxënësve të mund të lejohet përdorimi teksteve, sikurse nxënësve të nacionaliteteve tjera, me i përdorim gjuhën amtare tekstet nga Republika Kosovës. Me rrëhje numit të nxënësve kemi pa problem dhe ndarjen e orëve, pra, përse që duhet disa vëtje hiqen, disa të shtone, disa të shkojnë në vendet tjera të javën mësim. Êshtë ki problem dhe këtë vit? Po, sigurisht, unë dhe kam pas në mlerë në këshilë nësimtarve dhe kam kërkuar mirë koptim nga kolegët e mi, sepse dikujt u e zvëgëm në orëma, dikush ma dhe ka më të mbetë dhe pa në orëmë, të që kam kërku të kenë mirë koptim se kjo nuk bëhet nga dëshira drejtorit, nuk bëhet nga dëshira pëndansit, por se kushtet të reja ka vendosë ministria, dhe të shkohet ka ajo, përshka kërëmjes në një nëzënzve që normët mos të cëptohen, për normët të jepin të plota. Logikisht, në këtë mënyrë, dhe janë zvëgru një numër, jo shumë në madhë, po disa kolegë kanë mellë me norma jo të këtu ata dhe disa nuk kanë norë fare. Nxënësit shqiptarë dhe luginës së Preshevës, si kurse viteve të kaluar edhe këtë vit, përballen me problemin e tekstave shkollore, pra mungesën e tekstave shkollore.